5 vendet nga Bashkimi Evropian vazhdojnë të mbajnë qëndrim refuzues për njohjen e pavarësisë së Kosovës. Një gjë e tillë po shihet si situatë shqetësuese në vend. Shpërfillja e Kosovës gjatë vizitës së kryeministrit spanjoll në Ballkanin Perëndimor dhe mos lëvizja e pozicioneve të Greqisë, Slovakisë, Rumanisë dhe Çiprës për njohjen e Kosovës po i faturohet edhe qeverisë Kurti nga opozita kosovare. Sa është punuar në këtë drejtim nga kjo qeveri e cila ka proklamuar dhe ka shoqë qeverit e tjerë nuk është punuar mjaftueshëm dhe në fakt nuk e ka bën një platformë si ti qasim këtyre vendet. Këtë ditë cili ka qenë arsyeja që zoti Kurti ka qëndru në Greqi plot 90 ditë, a ka qenë për pushime apo gjitha ato agenda që i ka thonë ku vendi ka bot fsheta. Është pa kuptim qëndrimi e një kryeministri në një vend që se ka një pavarësinë e Kosovës edhe që s'ka rezultate. Për dallim nga opozitarja Kadriaj, deputeti mazhërancës Haki Abazi ka një këndvështrim tjetër. Kjo biseda me Greqinë, po dhe me shtetet tjera, mos njohë se është në nivele të ndryshme, varet rejt edhe prej angazhimit ton, por edhe zhvillimet e dinamikat e mbrëmshme që kanë shtetet, sidomos kur ka fushata elektorale, ka kostët madhe politike për ndryshim pozicioneve. Abazi konsideron gjithashtu se nga 5 qe e bëjës që nuk e një Kosovën, njëri nga shtetet ka luajtur rol konstruktiv në raport me shtetin Kosovar. Mendoj që Greqia ka luajtur një rol konstruktiv në ecjen e Kosovës edhe në marrëveshjen e stabilizim asocimit, por edhe në çështjet e përkrahjes financiare nga Bashkimi Evropian, ka qenë partner konstruktiv edhe në liberalizimin e vizave në proces. Këto krejt bëjnë një si themi një kuadër të veprimeve që Greqia ka bërë në mënyrë progresive në anën e përkrahjes Kosovës. E analisti Artan Muhaxhiri, qëndrimin e 5 shteteve e ndërlidh me dinamikat e dialogut Kosovë-Serbi. Qëndrimet e 5 vendeve mosnjose varen krejtësisht nga dinamikat e dialogut. Pra, sa më shumë avancime që të ketë në dialog, sa më shumë marrëveshje që të arrihen, aq më shumë parafrohet edhe ideja e arritjes në marrëveshje finale, e cila gjithsesi se do të nënkuptoj edhe njohjen nga këto 5 vende dhe antarësimin e kombet të bashkuara. Gjatë vizitës së tij gjatë kësaj jave në Shqipëri, kryeministri i Spanjës Pedro Sanchez përsëriti qëndrimin e shtetit të tij se deklaratat e njashme për pavarësi shkelin të drejtën ndërkombëtare.